Dhuna në familje dhe dhuna ndaj grave ka detyruar organizimin nga shoqata e grave me probleme sociale të një tryezë të rumbullakët me temë prezantimi i gjetjeve të raportit monitorues të vendimeve gjyqësore me objekt lëshimin e urdhrave të mbrojtjes në gjykatën e rrethit gjyqësor të Durrësit. Në këtë tryezë janë diskutuar gjithashtu edhe mbi të dhënat në lidhje me profile dhe aspekte sociale të dhunës në familje dhe efektiviteti i mbrojtjes për viktimat e kësaj dhune. Sipas organizatorëve, tryeza u mbajt në kuadër të zbatimit të projektit Mbrojtja dhe promovimi i çështjes për të drejtat e grave. Shoqata e grave me probleme sociale në mbështetjen e qeverisë suedeze dhe ambasadës amerikane në bashkëpunim me rrjetin e grave në Shqipëri organizon një tryezë të rrëmullakët për pjesën më të bukur që asaj t'i themi monitorimi i gjetjeve për dhunën familje. Sigurisht, sot ka të dhëna statistikore, mi bazën e monitorimit të një periudhe kohore 6 mujore, mi bazën e cileve ne sot ulemi e flasim gjithë mekanizmi që funksionon për dhunën familje. Për fat të keq, nga 7 qytetet e monitoruara, Durrësi ka prevalencën më të madhe të dhunës në familje dhe të dhunës ndaj grave. Në 6 muajt e parë të këtij viti, nga të gjitha rastet e monitoruara, 35% e tyre i takojnë qytetit tonë. Mund të themi që Durrësi në 7 qytetet e monitoruara, që janë qytete vërtet relativisht të mëdha, siç është Vlora, Shkodra, Elbasani dhe qytetet e tjera, Durrësi mban rekord. Është 35% nga 7 qytetet e tjera, me një statistikë të monitoruar për momentin nga 503 raste në total, vetëm Durrësi ka 188. Por nuk flitet vetëm për lëshimin e urdhrave të mëngjeshëm të mbrojtjes apo urdhrat e mbrojtjes. Flitet në total që statistikisht sipas policisë, flitet që shifra ka arritur në 370 gra të dhunuara vetëm për 6 mujorin e parë. Pra, kjo shifër statistikore na vjen para përgjithësisë për problematika të shumta që ka dhuna në familje në qytetin e Durrësit dhe në qarkun e Durrësit sigurisht. Në këtë kuadër, grupet të shoqërisë civile kanë theksuar domosdoshmërinë që të rritet niveli i bashkëpunimit me organet shtetërore si për zgjidhjen e problemit të strehimit të viktimave të dhunës në familje, ashtu edhe për studimin e shkaqeve dhe parandalimin e këtij fenomeni.